Finis, mirë në organizimin e aktiviteteve të ndryshme duke filluar nga organizimet institucionale, ngjarjet private deri te dasmat më prestigjioze. Disa nga shërbimet që ofrojnë përfshin dekorimin e salave dhe ambienteve, ndriçimin profesional dhe efekte speciale, kamerman dhe fotograf, ftesa unike, dhurata për musafir, torta, libri i përshtypjeve, argëtim duke përfshirë muzik, valtar dhe maskota dhe shumë shërbimet e tjera të përshtatura si pas kërkesave të juaja. Nga sot mund të paguani me StarCard për shërbimet tona.